Përshëndetje miq nga unë Nela, Shqipëria po kalon një kohë të vështirë dhe vëllazëria ungjillore shqiptare është pranë gjithë popullit, pranë gjithë shqiptarëve në nevojë. Një komunitet i tërë ungjillor që po ushurben shumë familjeve për shkak të ekonomisë jo të mirë që e vështirësoi edhe më shumë COVID-19. Ne jemi në një lidhje me Skype me pastor Erges Biti, njëkohësisht sekretari i përgjithshëm i vëllazërisë ungjillore shqiptare. Përshëndetje pastor. Përshëndetje Enela, shumë faleminderit, është kënaqësi të jem së bashku me ju në të lidhje, edhe pse jo në studion tuaj të këndshme, përsëri falenderojmë Zotin që kemi mundësi për të lidhur përmes Skype-it. Të falenderoj, uroj që të jesh mirë bashkë me familjen tënde. Po, patjetër, faleminderit. Të kemi parë në lëvizje, në terren me skuadrat e punës, megjithatë ke pasur më shumë kohë për familjen në këto kohë izolimi? Koha në cilën po kalojmë është e vështirë në sferat ndryshme, duke qenë se njerëzit janë në karantin, pa dyshim që ka kohë lirë mjaftueshëm për të bërë gjërat të cilat nuk kemi pasur mundësi t'i bëjmë më parë, apo për të përfunduar edhe punë të ndryshme që duhet t'i përfundonim nga shtëpit. Unë do të thoja që ditët e para të karantinimit për mua kanë qenë të tilla, duke patur më shumë kohë për familjen, më shumë kohë për leximin e librave, më shumë kohë për çlodhje gjithashtu. Ndërkohë që ditët e para po kalonin, filluam të mendonim që kjo situatë e krijuar do të vazhdonte akoma më gjatë, do të vazhdonte për më shumë se sa ne po e mendonim. Atëherë pam që nevojat po rriteshin në komunitet, në komunitetin ku ne jemi, ku Zoti na ka vendosur të shërbejmë, por gjithashtu edhe në komunitetin ungjillor, dhe kështu erdhëm me mendimin që duhet fillojmë të punojmë, duhet fillojmë të angazhohemi më shumë. Dhe Perëndia gjithmonë edhe si ai bën, edhe përmes karantinimit, kohëve të vështira, përmes hirit të tij, ai na dhanë mundësin për të marrë leje në drejtorinë e policisë dhe për të filluar, për t'ju futur punës, do të thoja. Po, për të filluar punën. Në fakt, vëllazëria ungjillore shqiptare po bën një punë të shkëqyr. Nuk keni ndalur që pas tërmetit jeni aktiv në shpërndarjen e të mirave materiale ushqimore në shumë zona. Po në cilat zonat konkretisht, në cilat zonat të Tiranës, ose më te ju keni shkuar? Gjatë kohës të tërmetit, kishat u mobilizuan dhe u bashkuan për të ardhur në ndihmë familjeve të prekura. Dhe këtu jo vetëm ato kishat cilat shërbenin në zonat ku preken nga tërmeti, por të gjitha kishat e Shqipërisë me njëherë u angazhuan edhe erdhen në ndihmë solemnisht vllazërisë, duke ndihmuar në mënyra të pa imagjinueshme, ju i dini këto gjëra. Por ndërkohë që akoma nuk ishin marrë veten nga çështja e tërmetit, nga situata e tërmetit, na erdhi kjo situatë e re, COVID-19, e cila ishte e panjohur për ne dhe nuk dinim se si të vepronim, nuk dinim se çfarë nevojash kishte. Kështu që pasi kaluan vetëm ditët e para të karantinimit dhe kuptuam që gjatë këtij izolimi do të kishte nevoja të ndryshme, familje të ndryshme mund të ishin në nevoja imediate për ushqime apo në mënyra të ndryshme, ne filluam të shërbenim dhe të ndihmonim. Si pastor, unë kam qenë duke shërbyer në zonën e kombinatit dhe gjithashtu kam qenë duke lëvizur në për zonat tjera të Tiranës, por vllazëria ungjillore ka ndihmuar edhe zonat tjera, kishat të tjera që kanë qenë në nevojë nga qytetet ndryshme të Shqipërisë. Pastor, por si janë siguruar ndihmat për njerëzit, duke qenë se ka edhe një ngërç ekonomik edhe nga donacionet? Ne besojmë tek Jehova Jahre, Zoti që siguron. Kur ne qëndrojmë në vullnetin e tij, ai kujdeset, sepse në fund të fundit tufat i përkasin atij. Nuk janë tufat tona. Pa tjetër që është sfidë çështja financiare gjatë kësaj kohë, por kemi parë dorën e Zotit të kujdeset. Në këtë kohë, çdo kishë lokale është duke ndihmuar në zonën ku Perëndia e ka thirrur. Për shembull, kisha të cilën unë pastoroj, kisha Nazaretasit, ka një sistem shumë të mirë, do të thoja, për shërbesën e emergjencave. Kur Shqipëria u izolua në ditët e para, unë bëra një kërkesë në kishën tonë globale për rreth 150 familje që mund të ndihmonim me pako ushqimore të bollshme.
por nga diskutimet që pata me ta, arritëm në përfundimin se kjo situatë do të zgjasë akoma më shumë, do të jetë afatgjate, kështu që më thanë, ti duhet të mendosh për më gjatë, jo vetëm për të dhënë një herë ushqime edhe ta përfundosh. Patjetër që unë isha falendërues për këtë, dhe e di që shumë kisha të tjera në të njëjtën mënyrë janë duke ndihmuar përmes lëvizjeve të tyre, përmes lëvizjeve të cilat ato bëjnë pjesë. Ndërsa kisha të cilat nuk kanë mundësi, patjetër që ndihmohen nga vëllezër të ndryshëm, nga kisha të tjera në Shqipëri, për shembull përpara 2 javësh në fakt, vëllezëria ungjëllore ka ndarë ushqime për kisha nga zona të ndryshme të Shqipërisë edhe nga Tirana, dhe këto kisha të cilat kanë marrë këto ushqime i kanë shpërndarë nëpër zonat apo territoret ku ato janë duke shërbyer. Po. Po si arrini ta menaxhoni shpërndarjen e ndihmave, flas qoftë në kohë qoftë me stafin e dur. Keni një plan pune për këtë? Në situatën e krijuar për shkak të pamundësisë për të punuar, kemi numër të konsiderueshëm vullnetarësh të përfshirë në ndarjen e ndihmave. Shërbesa ndaj personave, familjeve në nevojë është një mënyrë se si ne jemi duke shërbyer, duke i shërbyer Zotit, do të thoya gjatë kësaj kohe. Ne kemi marrë leje për lëvizje në drejtorinë e policisë për pastorët që mund të kryejnë shërbesat e tyre duke vazhduar, duke shkuar për të vizituar familjet e besimtarëve, patjetër. Ndërsa në kishën tonë mënyra se si ne po ndihmojmë, po shërbejmë është duke formuar grupe të vogla me 2 deri në 3 persona, një grup që ndron tek kisha, ndërtesa e kishës për të bërë pakot ushqimore, disa grupe të tjera shkojnë dhe vizitojnë familjet në nevojë. Duke qenë se ne jemi një kishë komunitare, shumica e njerëzve që ne u shërbejmë ndodhen në zonën e kombinatit, dhe kjo është shumë e lehtë për ne për të ardhur në ndihmë. Por gjithashtu kemi edhe familje të cilat ndodhen në zonat të tjera të Tiranës, atyre ato i kemi vizituar, ku përveç pakove ushqimore kemi ndihmuar gjithashtu edhe me ilaçe apo materiale të tjera të cilat ata kanë nevojë. Pra kështu jeni koordinuar. A keni plane të tjera se si do të vazhdohet? Pra keni një numër familjesh që do t'i furnizoni rregullisht apo të paktën të shkoni qoftë edhe një herë tek një familje? Mënyra se si ne kemi punuar gjatë kësaj kohe është kjo: së pari ndihmojmë familjet në besim. Të gjitha familjet e kishës cilat janë në nevojë, patjetër janë në fillim të listës së ndihmës. Përveç kësaj unë kam bërë një bashkëpunim me administratorin e mini bashkisë numër 6, në cilën ne si kishë lokale jemi pjesë. Çdo javë zyra sociale e administratorit na dërgon një listë me rreth 50 familje të cilat ne i kontaktojmë dhe i vizitojmë ato duke u çuar, duke u siguruar ushqime. Këto familje kanë qenë familje me probleme të ndryshme sociale, nëna beqare, personat moshuar, pa anëtar të tjerë në familje, apo ndoshta edhe familje të cilat nuk kanë mjaftueshëm për të ushqyer. Kjo është një mënyrë e mirë se si ne mund të jemi një dritë në komunitet duke sjell dashurinë e Krishtit. Përveç kontakteve që kemi marrë nga mini bashkia, ne kemi vizituar edhe familje të tjera të cilat kemi dëgjuar nga besimtarët e kishës apo nga njerëz në komunitet që janë në nevojë. Për shembull, unë dua të sjell një rast të cilin kam qenë pjesë vetë. Gjithnjë kisha parë një nën e cila kalonte në rrugicën e shtëpisime me një çantë shumë të madhe të mbushur me bidona plastik, të cilat i shiste, është mënyra se si ajo siguron jetën. Shumë herë e kisha parë, por nuk e dija se ku ajo jetonte. Nuk dija shtëpinë e saj eksaktësisht. Dhe një ditë vendosa me nga drejtuesit e kishës të shkonim, edhe përmes disa djemve në lagje duke pyetur, i kemi gjetur asaj shtëpinë. Dhe kur kemi shkuar atje, kemi parë që ajo nuk ishte asë një gjë për të ngrënë dhe kishte 2 fëmijë me aftësi ndryshe, për cilët kujtesej.
Unë do të thoja që ja vleti të shkonim dhe të gjenim atë familje për t'i treguar dashurinë e Krishtit, për t'i treguar që Krishti i do edhe atë familje, edhe pse janë duke jetuar në atë mënyrë, ai i do. Shtëpia në cilën ata jetonin ishte një shtëpi shumë e vogël e cila ishte shkatruar plotësisht edhe nga tërmeti, edhe ata ishin duke jetuar në këto gërmadha akoma. Kështu, duke qenë se jemi akoma në një situatë izolimi, njerëzit vazhdojnë të kenë nevoja. Dhe ne planifikojmë të vazhdojmë shërbesën tonë, qoftë për të gjendur pranë atyre edhe në mënyrën më të vogël të mundshme. Po, shumë bekim, vërtet ajo që po bëni. Unë po të drejtohem sërish si pastori i kishës së Nazareta, si çfarë mesazhi ke marrë nga Perëndia për këto kohë? A ke diçka nga Bibla për të na ndarë? Po, patjetër. Biblën e kam gjithmonë me vete. Këto kohë ndoshta për shumicën e personave është një kohë që shkon nga dalë, por për mua dhe ndoshta pastor të tjerë, koha ecën akoma edhe më shumë me vrullë se sa ecte përpara ditëve të karantinimit. Takoj njerëz të ndryshëm, njerëz të cilët më shkruajnë në adresën time apo në adresën e kishës lokale dhe kohët e fundit po dëgjoj kaj shumë ankesa. Pa tjetër, unë nuk them që po jetojmë në ditë të bukura, por janë ditë vështira, por në fakt jemi duke dëgjuar ankesa, frikra, angst, pasiguri. Këto janë fjalët në fakt që po dëgjojmë më shumë në këto ditë të vështira. Para disa ditësh Zoti më foli qartë në zemër duke më thënë: Erges, një falenderues për gjithçka që është duke ndodhur. Një falenderues për gjërat që ti ke. Një falenderues për gjërat që ti shikon rreth teje. Një falenderues për kohën, për mundësitë. Një falenderues për familjen, një falenderues për çdo gjë. Zoti vazhdon të jetë sovran në fronin e ti. Asgjë dhe asnjëherë nuk ka dalë nga kontrolli i ti. Ai e di pse ndodhin gjërat, ai e di pse ne jemi këtu ku jemi, por ne si besimtar duhet të jemi falenderues dhe t'i besojmë ati. Ka kaj shumë gjëra që ne duhet të falenderojmë Perëndin, sa nuk duhet të reshtim së falenderuari. Për para dy javësh ne festuam Pashkën, dhe Pashka është ajo që na kujton ne shpresën. Në një botë të mbushur me frikë, me vuajtje, me mëkatë, ne bitë e ti kemi shpresën për shkak të Jezusit, për shkak se Jezusi u ringjallë. Prandaj, le të jemi falenderues. Unë doja të lexoja disa vargje në fakt nga libri i Filipianëve, kapitulli 4, janë vargje që të gjithë i dim, kemi dëgjuar si besimtar, edhe na japin ne gëzim për të vazhduar për para. Për libri i Filipianëve, kapitulli 4, vargjet 4 deri në 6, thotë: gëzohuni gjithnjë në Zotin, po ju a them përsëri, gëzohuni. Butësia juaj le të njihet nga të gjithë njerëzit. Zoti është afër. Mos u shqetësoni për asgjë, por në çdo gjë ja parashtroni kërkesat tuaja Perëndis me anë lutjesh dhe përgjërimesh me falënderim. Po, duhet t'jemi falënderues. Patjetër, më fal, ky varg na kujton ne që të lutemi për çdo gjë, të kalojmë kohë me Zotin dhe të mos shkojmë për para ti duke u ankuar: Zot, pse është duke ndodhur kjo, Zot, pse po ndodhë kjo tjetra, por të shkojmë për para ti me falenderime. Pa. Pastor Ergesti, si të duke shërbesa online, diferenca, pra si është impakti, apo bekojnë njerëzit? Personalisht, më përqen të jem mes njerëzve. Unë jam një person social. Kur zhvillova shërbesën e parë online, nuk po ndihesha mirë, të them të drejtën, sepse po më mungonte kisha ime, më mungonin njerëzit, motrat, vëllezërit, komunikimi ball për ball me ta, por tani duket se po mësohemi me këtë gjë. Po funksionon. Dhe shërbesa online ka sfidat e saj, këtë të djelë për shembull që kaloj
ne ke lidhja internetit nuk ishte shumë e mirë dhe kemi pasur dhe shkëputje. Dëgjova që disa nga antarët e kishës se ndoqën shërbesën më pas se për shkak të shkëputjeve që pëndonin. Po, është kjo pjesë. Por kam dëgjuar që disa të tjerë ndoshta personat moshuar nuk dinë si të përdorin internetin edhe është më e vështirë për ta për të lidhur apo nuk kanë qenë pjesë shërbesave online për disa javë tani. Kemi qenë duke komunikuar patjetër, duke folur, duke ndarë me ta, por nuk kanë qenë duke u bashkuar në të njëjtën kohë me ne. Gjithashtu kjo shërbes, le ta themi, online ka edhe të mirat e saj. Mm-hmm. Jemi falendërues që mund të mblidhemi dhe mund të zhvillojmë shërbesa. Ne takohemi gjatë javës për takime, lutje, për studim, dhe ky është një grup më i vogël, edhe i mbyllur me besimtarët e kishës, por gjithashtu unë do të thoja që për shërbesën të cilën ne bëjmë të dielën, ka qenë bekim sepse kam dëgjuar nga besimtarë të ndryshëm që i dëgjojnë apo marrin pjesë në për shërbesa së bashku me antarë të tjerë të familjes të cilët nuk kanë pasur mundësi më parë të dëgjojnë. Për qenë prezente. Kjo është për të lavdëruar Perëndin, do të thoja. Shumë persona të tjerë që unë kam qenë duke folur, duke ndarë ungjillin, për shkak të punës, edhe ditën e dielë nuk kanë ardhur ndonjëherë në kishë, tani ndjekin shërbesat tona dhe kanë krijuar iden se si është një shërbes në kishat ungjillore, se si është një shërbes në kishën tonë. Por mbi të gjitha unë them, kanë dëgjuar lajmin e mirë, kanë dëgjuar mesazhin e ungjillit. Dhe për këtë, javim lavdi Zotit. Po, në si një përmbledhje apo përmbyllje e gjitha tyre që the pastor, do donim një thirrje shpresë për kombin shqiptar. Pa tjetër, për sa kohë jemi duke jetuar në këtë tokë, apo do të jetojmë në këtë tokë, ne do të kemi sfida nga më të ndryshmet. Dje kishim tërmetin, sot virusin, nesër kemi diçka tjetër, por duhet të dim që kur ecim me besim në Zotin, kur ecim në premtimet e ti, kur i besojmë jetën tonë ati, a i do të na mbaj të sigurt. Pavarësisht se çfarë mund t'jeni duke kaluar gjatë këtyre ditve, gjatë kësaj kohe, gjatë kësaj periudhe, mos harroni që Zoti Perëndia ynë është aty me ju. Mjafton që ju ta thrisni atë, dhe ai do t'ju mbaj, do t'ju shoqëroj gjatë sfidave tuaja. Zoti është ai që kujdeset. Pastor, t'falenderoj për mesazhin, për kohën që na kushtuat. Faleminderit juve, Nela, ishte kënaqësi. Bekime gjithë të mirat. Zoti ju bekoft. Miq, mos u largoni, do të rikthehemi pas pak në pjesën e dytë të programit Familja 7.